Hon är bara i dess dåstitam matmalet, matmirit, matbardet, fatmir spaju. Dhe këto janë 5 pytje të mija. Pytja e parë për juve, zotri fatmir spaju, në klapa bufi, është... Bot nështë të dim që ti ke majt dieta, bufi. A ke provu nëherë dietën me ananas? Ej, tosi. Falënderit për këta disa loqki, e shumë një farë shoki i mirë. Kështu, disi parë kja ku majtë njerë dietë me ananas. Dieta ku majtë gjithë fare, nga më të ndryshmet, të sukseshme, të pasukseshme, dhe rezultati tyre dhe efekti tyre shirë, besaj është shumë i mirë. Të sy zahit se disi shumë pas kanë metë në sy në përgjigjën e dytë veç jenë të hequra. Shkoj me përgjigjën e dytë. Dijet të ushimi vëllu më nëjtë me që e ki fizikun fantastik. E do ma shumë bukën a mishin? Kjo është ndër pytjet ma palidhje që ku marrë dhe njerë një jetën temë. Se të si ti e din që unë edhe pëmët i kisha bo që me bini mish. Drujt i kisha bo që prej tyne me dal mishi. Buka koft për veti edhe për pjesën tjetër popullit, po une e fara pëlqej mishi. A e lëshu në erpi të boganit? Edhe nëse po, cili ka qenë rezultati poshtë nuj? Përsa i përket disit, a jem shu një herë prej toboganit, ma shumë kisha me thonë që tobogani u shu prej me, jem shu edhe one prej toboganit, të si se pesha jem është mbi pesh, fatës, jo tank, pjesa tjetër është humor. Respect yourself and change your mind. Pak, anti. Përshëndetje, gjithë shikuesve të Radio Televizionit Kosovës, vetë këndshme të si knaqo atje në Turki ku je. Edhe me të këthy pak në fëmini, po kom qërë bufet. A ma mirë të dojtë, për shumë ku i kinë Zabel, a nga vranë? Në mes Prishtinës edhe Gjilanit, unë e nina dy atë mirë të si të edin, që na dytë kemi arë nga qytetet ndryshme, ti nga Prizreni, unë nga Gjilani, se mu lalë që kra. Jo s'pas ka dritë krej. Edhe në Prishtinë jemi që 16 vjetë. Edhe Prishtinë edhe Gjilanin i du shumë, po kur jam në Gjilan e kom një farë vetë knacije. Edhe më thuj pak nëse edhen Umut emri, cilit nacionaliteti për këtë? Umut. Ky far emri Umut që e ke bo, nëse i ka uja ato dy pikat nalë, i bjen Umut. Dhe po ma merë menja që si emri ta kanë pak ma shumë nacionalitetit turk. Umut. Shpres. Umut.